Kur bëhet fjalë për një jetë gjatë dhe të shëndetshme, Malta është vendi më i mirë në Bashkimin Evropian, sipas të dhënave të reja nga Eurostat. Me evropianët që jetojnë më gjatë se kurrë dhe popullsia që po plaket me shpejtësi, cilësia e jetës në pleqëri është një shqetësim kyç. Jetëgjatësia e shëndetshme mat numrin e viteve që një person mesatar do të jetojë pa aftësi kufizuese apo probleme fizike në jetën e tyre të përditshme. Sipas analizës së fundit, Malta doli në krye të renditjes si për burrat ashtu edhe për Gratë në Maltë mund të presin 70.3 vite jetë të shëndetshme, nërsa burrat 70.1 vite të tilla. Kombi i shut krenohet me mbulim shëndetësor pothuajse universal dhe të rriturit të moshuar kanë më pak gjasa të kenë sëmundje kronike se sa në vendet e tjera në Bashkimin Evropian. Për femrat vendet e radhës më të mira për jetë të shëndetshme janë Bullgaria 68.9 vite, Slovenia 68.5 vite, Italia 67.8 dhe Greqia 67.8. Ndërkohë, Suedia me 67.5, Italia me 67.1, Greqia me 66.2, Kipria 65.7 dhe Irlanda 65.2. Përfundojnë pesëshën e parë për meshkuj. Në anën tjetër të spektrit, Danimarka është vendi më i keq për gratë që shpresojnë të kalojnë shëndetshëm në pleqëri. Ndërsa vendi nordik ka një sistem të fortë shëndetësor publik, normat e kancerit janë më të larta se sa në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Sipas statistikave, në 8 vende njerëzit nuk duhet të presin të jetë të shëndetshëm në të 60 ditët e tyre: Letonia, Danimarka, Slovakia, Finlanda, Holanda, Rumania, Portugalia dhe Estonia. Gratë priren të jetojnë më gjatë se burrat dhe mesatarisht në të gjithë BE-n, ato mund të kenë 62.8 vite jetë të shëndetshme krahasuar me 62.4 vite për burrat.